Udhëtimet e Ministrit të Punëve të Brendshme Skender Hyseni për të kërkuar përkrahjen e shteteve aliate të Kosovës për antarësim në mekanizmat ndërkombëtar të sigurisë, në veçanti Interpol dhe Europol, delte mos jenë të mjaftueshme. Derisa Ministria e Punëve të Jashtme nuk e ka në agjendën e saj të prioritet këtë çështje, ajo e punëve të brendshme nuk është e gatshme të sqarojë për publikun se çfarë është përkraja lidhur me paraqitjen e kërkesës së Kosovës për antarësim në Interpol. Njohësit e rrethanave të sigurisë në vend e shohin të pamundshme pranimin e Kosovës në këtë organizat gjatë mbajtjes së asamblesë përgjithshme të Interpolit në Ruandë në vjeshtë të këtij viti. Përgjigje negative nga Asambleja e Interpolit, Burim Ramadani pret për dy arsye. E para, sepse nuk ka lobim të mjaftushëm nga shtetet partnere, miket Kosovës, që duhet në ndihmojnë në antarësimin në Interpol, dhe rrjedhimisht e dyta, se Interpoli ka një marrëveshje bashkëpunimi me UNMIK-un dhe EULEX-in si pasardhëse e kësaj fushe, dhe po ashtu duhet të ketë lobim edhe për prishjen e asaj marrëveshje të bashkëpunimit. Prandaj, besoj që është jashtëzakonisht e vështirë, kryesisht për shkak se qeveria e Kosovës nuk e ka vendosur, edhe një herë po them, prioritet kryesor të Kosovës antarësimin në Interpol. Kjo formë bashkëpunimit është e pasuksesshme për shkak të çarkullimit të informacionit të ngadalshëm, thot mentor Vrajolli, hulumtues në Qendrën Kosovare për Studime të Sigurisë. Kjo sipas Vrajollit e ka penguar edhe luftimin e krimit të organizuar në shkallë ndërkombëtare. Është mirë që policia e Kosovës sa më parë të dëshmoj të ndërpresë këtë mënyrë të komunikimit nëpërmjet mekanizmave të tjera dhe të dëshmoj gatishmëri që ajo të jetë vija e parë e frontit sa i përket komunikimit me këto organizata. Vitin e kaluar, policia e Kosovës për herë të parë ka marrë pjesë në konferencën e 83 të Asamblesë përgjithshme në 100 vjetorin e themelimit të Interpolit. Antarësimi i Kosovës në këtë organizatë do t'i bënte shumë më të lehtë Kosovës ofrimin dhe absorbimin e informacioneve. Madje për përfaqësuesit e institucioneve të sigurisë në vend, është e domosdoshme në këto kohë për luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit ndërkombëtar, si dhe krimit të organizuar dhe korrupsionit.